Paso, zot premte ore 6, Top Albana Radio. Mirëmbrëma të gjithëve miq të Paso, kthehemi si çdo të premte në Top Albana Radio live, po ashtu dhe në Melodi TV në digital me Edi Manushin. Mirëmbrëma Glend. Lorenzo Minin, mirëmbrëma drejtor. Dhe Gzim Sinematin që mirëmbrëma. Si radhë herë e filloi sot me një fjalë Enver që u dëgjua live. Për çfarë kishe ti fjalën Enver? Për gjithë ata që në ndjekin sot në këto moment. Kishte qenë i ftuar. Se u dëgjua fjala e parë. Afro mikrofonit dhe largoj celularin. Kishte qenë i ftuar në galeri Babamondi. Do jetë të dielën. Ah, do jetë. Do jetë sekretum. Jo, jo, do jetë të dielën. Nuk është sekret, sepse ne realisht e kemi realizuar. E pita Manushin, si ishte Babamondi, thashë, unë jam rritur në Tiranë 3 me atë, kemi shumë njohje që në fillim. Dha ishte interesante. Dhe dha, tha, foli dhe... Poli dhe për Enver Hoxhën. Edhe aty doli Enveri. Po sepse ishte shumë interesante se si ishte gjykimi i tani, ba, i gjithë qeverisë Enver Hoxhës në atko. Drejtori jon i dashur është dhe autori galerisë, që ta dish ti. Por sa autor është ky? Një sekond. Kjo është aty është autor, nuk është drejtori. Jo, aty është autor. Dhe me të drejtë pyetë Babamondin në kohën e komunizmit, ka pasur ndoshta një qasje të diferencuar nga regjimi ndërmjet feve të ndryshme, se ka pas një si ide që Bektashit dhe ortodoksit ishin më afër komunizmit, kurse katolikët ishin çik më të lidhë me okupatorët dhe gjëra si këto. Tha, jo, tha, gjithmonë jemi përsekutuar, tha, por, tha, Enver Hoxha ka shkruar që Bektashit janë gjithë patriotë. Dhe... Ka shkruar diçka tjetër, tha, i, kështu që është shumë interesante për ta parë se si ishte këndvështrimi Enver Hoxhës në atë kohë për Bektashit. Edhe rasti i tij është tipik, sepse ai nga ushtar, shkolla Skënderbeu, oficer në kufi, brenda në familje kishin këto rituale. Fat disa gjëra shumë interesante. Do të ishte një histori shumë e bukur. Me të drejtën ushtari, historia e Babamondit ngjan historinë e Lenç Jeminit. Pse? Edhe Lenç ushtarak ishte fillim fare. O, është Skënderbegas është? Po Beks Kamaroj. Beks Kamaroj. Lenç dhe ai Beks. Ajo foto që tregojnë mua ke ajo për Skënderbeut me atë tjetër. Po un jam po. Sa të vaje kaq. Se ka parë atë foto. Po ti mund të bëje faktik. Ta karrierë për ushtarakë, se këtë disiplinën. Në fakt më thoshte njëri, kur ishte arbitër Lenci dhe i fryti bibit, më dukte si ushtarak tha. Lenci thotë më tregoj një gjë, nga ato që s'jam autorizuar ta them, po shumë e bukur. Mund ta them atë? Po thuaj atë. Kur u thonim ne kështu vizita ndërkombëtare, thoshte Lenci me gjyqtar të rinj. Në ndeshje. Ne jepshim ndonjëherë jepshim një gjyqtar me mik, të katërt, merre këtë se ti bëmi një çok. Shkonim në shtetit ata zdiras anglisht asgjë dhe uleshim në restorante, po nga që atje na ftonin dhe na sa i disnin, ai thoshte Lencit, por si të mos trendin, por mos trendin. Ço do të thoshte ti? Mos trendin. Ky thoshte çado merr, çado visha për shkak të mos trendit. Mos trendin. Është trendi, se ulish janë çuditshme. Edhe ose janë në gjë pikante ose ku diun, mund të jetë gjarë. Gjë që s'i gjarë. Gjë që s'i. Ai futet në rrugë aty dhe boçam ke marr. Çe ke thosh? Gjë që s'i. Arbitri katër i kos Lenci. E thash, s'ke mos se vajta dot. Thash do nisë sorat. Një si kjo. Kë? A them dhe atë një si kjo? Hajde, thuaj, me që jeni në këtë moment i lirikë, janë jebi, hajde. A ve thuaj? E them. Që unë s'kam... Ky çdo gjë thot, kote akuzon gëzimi që sot. Një miku im që shko në Greqi, kur u apën që u liruan edhe piknin, me ca bosa me vete, edhe kur dilin për këto buzuqet, i thot, qa do pishtim? E një si ajo, që pinin boset. Një si ajo, se i duke sigurisht e ato pinin... Në fund të angrën pinë kërcyen edhe dolen edhe në për ato buzuqet me drita të kuqe. Po tjetër, po ja një si ajo e të. Ajo, e të është e kështu, e të është e pa, dhe me thërë. Qa ke marrë, jemi një si shumë? Jemi një si shumë. Sigur së po rëndon, dhe. E të është kjo, o manush, kjo është që kur isha unë në pushime në verë dhe më tha Glenti, më tha, shko gjej një televizor, tha, dhe shifneshen këtë Tibo. Pa ku ta gjej ti bon këtu në plazh, i thash unë. Iksa pyeta më në event në hotel në gjë. Dhe shkoj në hotel unë dhe i them që a keni ti bo? E më thotë ja sa të flas me kuzhinierin. Drejtori ke shorti gjithmonë për kampionat. Po vazhdojmë këta. Sot është ditë e rëndësishme. Kthehemi pak ke pasojë tani sepse është ditë e rëndësishme për dy arsye. Para se është lista e kombëtarës dhe është një listë me shumë diskutime. Se urin po. Se kaca prurje të reja, ca lojtarë që nuk janë grumbulluar, kështu që ta kuptojmë pak se ku do të dalë Silvinho me këto zgjedhje që ka bërë sot. Gjithashtu është hedhur dhe Shorti që na ka ofruar duele shumë të bukura në Champions, në Europa League, po ashtu dhe Conference League janë përcaktuar tani rrugtimet e tyre sot, madje superkompjuteri ka bërë dhe parashikime se kush mund ta fitojë Champions League, do të them pas pak edhe përqindjet se cila mund të jetë skuadra në letër që mund të dalë kampion këtë vit në Champions League në finalen që do bëhet në Wembley.
E fillojmë ndoshta pak me kombëtarin. Në ke kombëtarja. Do të lexoj një listën. Redjup në gjën telefonik. Ju lexoj pak listën me shpejtësi. Atëherë, portier Berisha, Kastrati, Strakosha, nuk ka ndryshime, presha jon, nuk ka surprizë. E zakonshme. Në mbrojtje Hysaj, Balliu, Gjimshiti, Mihaj, Veseli, Jon Mersinaj, Kumbulla, Mitaj dhe Ali. Në mesfush vetëm 5 lojtar: Ramadani, Aslani, Bajrami, Laçi, Bare. Në sulm Seferi, Uzuni, Muçi, Asani, Muçolli, Çikalleshi, Manaj dhe Broja. 9 sulmues. 5 mesfushor, 9 sulmues. Që po këtu që këtu faktuhet një shpjegim i filozofisë, sepse janë sulmues që mund të angazhohen edhe në edhe në mesfush, po kupton? Në mbrojtje thuaj. Manush. Mbrojtje për pas për pak po thoja. Kishim një shkrim para dy ditësh që Silvinja thoshte më mirë të kisha Brazilin se Shqipërinë. Nga vendi ku vjen Silvinja është vendi që pjellin vetëm sulmues. Kurse këtu në Shqipëri ka më shumë sulmues tani Shqipëria se Brazili kur grumbullohet. Çiko, me ka krisur në mesfush. Janë edhe pak mesfushor krau, mund të quajmë kështu për shkak. Tani Seferi mund të luhet, mund të jetë lojtar krau mesfushor, Asani për shkak mund të jetë lojtar krau mesfushor, mund të në përgjithësi aty tre qendra do t'i duhen, tre mesfushor tipik, po themi, ose dy. Po Broja, Çikalleshi. Po pse mesfushor tipik? Manaj... Domethënë, gjithë kombëtarët kur japin, japin mesfushor, mesfushor. Sulmues e sulmues, pse vetëm 5? Mos të them që kemi mesfushor. Çiko, ai ka lënë jashtë. Ka lënë jashtë paktën nga grumbullimet e mëparshme, ka lënë jashtë Gjasulën, mesfushor, Ajetin në mbrojtje, po. Dhe dysha përpara Muja dhe Daku, dy lojtarët që erdhën nga Kosova tek kontar. Këtë radhë ka ardhur dhe një futbollist i ri nga Kosova, Arber Hoxha, lojtari Dinamo Zagrebit, është një prezencë e re totalisht kjo e Arber Hoxhës, një lojtar 25 vjeçar që luan me Dinamo në Zagrebit, dje shënoi gol në sfidën e PAOK-ut me Dinamon. Është një futbollist që ka luajtur 3 ndeshje me Kosovën deri në vitin 2021 dhe pastaj nuk është grumbulluar më. Dhe situatën e ka që afrohet pranë kombëtarëve, zgjedh për Shqipërinë, ndron kombëtarë nga Kosova drejt Shqipërisë për t'u aktivizuar në këto 2 ndeshje me Kilin dhe me Suedin. Kjo është pak a shumë lista. Unë do doja ta kishte këtë Hoxha në listë. Ta kupt Arber Hoxha po. O Glenda, mund ta pyes pak Lencin sepse këto punat e kalimit e ndrimit të kombëtarëve, domethënë si e kanë, si është rregullore ose si është limiti. Tani ky vjen luan dy ndeshje me Shqipërinë. Ta zëm, Shqipëria në shtator pastaj se grumbullon këtë. Ky mund zgjedhë prapë kombëtarin. Jo, nuk e zgjedh në Kosovë. Një herë ndryshohet. Ai vetëm një herë ndryshohet. Ai një herë ai ka bërë ndrimin e vet që ka ardhur tashmë. Domethënë kjo është definitive. Kështu është dhe rasti i Dakut dhe Mujës. Ata nuk mund të shkojnë dot luajnë më me kombëtarin. Ata janë tonë tashmë. Me përfaqësuesin e Kosovës. Kjo është, kjo vaje. Se ke vurë ti Manush, lojtarët që ndrojnë kombëtare ne i thrasim për një herë, pam pam, pastaj hap. Mia, ish lojtar që nuk është grumbulluar nga Kosova për 3 vitesh. E mbajmë diskutimin më një herë pas publikisë. Po mirë që s'është grumbulluar, po që ta grumbullojmë ne për një herë. E shohim. Mirë, s'është grumbulluar. Shkojmë pak publikisë dhe rikthehemi.